Gazlio Cilësht është hedhur gjatë performancës e Goran Bregovic në festën e birrës në Korçë. Disa persona e shoqëruar nga policia, ndërko pjesë marsit, shien duke fërkuar syt, apo duke mbajtur shamin e hund, për shkak të djegës që i shkakton Gazlio Cilësht. Ndërsa disa të rinjë ka shpërthyer në lotë, nuk kanë munguar edhe ata që kanë pyetur policin duke përtitur. Çfarë kontrolli i keni bërë? Gazi është hedhur në një zonë plot me spektatorë, të cilët duket se largohen me shpejtësi. Pavarësisht kësaj situate, performanca e Bregovic nuk është ndërprer në asnjë moment. Më parë u raportua se ishin marrë masa të rrepta sigurie me mbi 200 forca policie të pranishëm. Pjesa më e madhe kishin rrethuar terminalin, ndërkohë që pjesa tjetër ishte vendosur në bulevardin kryesor të qytetit, që në hyrje të terminalit thuajse kishte kontrolle të rrepta. Për të gjithë të interesuarit për të ndjekur performancën e këngëtarit, kontrolli arriti deri atje sa nuk lejohen monedha, shishe apo sendet e tjera metalike. Ndaj mbetet e paqartë se si ka shpëtuar policisë rasti i të riut që hodhi Gazin Lo Cilësht.